ishin përgatitur për fitime të mëdha, por kjo nuk po ndodh. Serbia ka bllokuar pa asnjë njoftim paraprak importin e zarzavateve nga Shqipëria. Një ditë pas ndeshjes së ndërprerë në Beograd dhe valës nacionaliste që e pasoi, fermerët e lushnjës nuk po mundin të dërgojnë prodhimet e tyre në këtë vend. Mbi 2000 ton domate janë bllokuar në Këmishtaj, duke shkaktuar humbje të mëdha financiare për prodhuesit vendor. Kjo që ndodhi nga incidenti në Serbi, me serbët pak a shumë ishtë blokur puna. Kemi pas deri di eksport me Serbi? Po, kemi pasur deri për para 2 javësh. Ta një dhe ata s'po vinë, po edhe ne nuk po dërgojmë dot. Prodhimi mi zëqes është me bolek. Prodhim ka, por problemi është se në kanë gjetë pak nga problemi që kemi me Serbin. Serbia të shi në ka blokur eksportin për domaten. Ju që kuni vetë që se domate ka. Për shkak të motit të ngrohtë ka pasur superprodhim të perimeve, por u ka mbetur në përsera fshatarve lushnjar. Serbia është shteti kryesor ku prodhuesit e këtij qyteti dërgojnë apo tranzitojnë produktet. Po popujt janë miq. Qeverit janë klika që zonsohen. Thotë politika apo futbolli janë gjëra të tjera. Puna është punë. Por ka tregtar të tjerë në Lushnjë që thonë se kanë vazhduar aktivitetin e tyre me serbët, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë njofton se nuk ka bllokim, por mund të ketë ndikuar ulja e çmimeve. Siç raporton zëri i Kosovës, vetëm gjatë një periudhe 8 mujore janar-gusht, shteti shqiptar nga Serbia ka importuar mallëra në vlerë prej 108 milion euro. Serbia zë vendin e 6 për importet e Shqipërisë edhe për këtë vit, në një listë që kryesohet nga Italia e Greqia.